Ndryshe nga Bashkimi Demokratik për Integrim, i cili propozon realizim të vetingut, kryeministri Zoran Zaev rekomandoi që të mos përdoret fare termi veting. Ai thotë se do të realizohet vetëm pastrimi një pjese të gjykatësve dhe prokurorëve. Procesin që e realizojmë quhet pastrim në pjesën e gjyqësorit, të gjykatësit dhe prokurorët publik. Termin veting nuk duhet ta përdorim sepse vetingu simbolizon një procedurë më ndryshe e cila është tevçinjet, ku në Shqipëri po realizohet. Në të njëjtën vijë është edhe euroambasadori Samuel Zhbogar. Sipas tij, vetingu gjithmonë është opsion i fundit dhe që të zbatohet duhet të përmbushen disa kushte, siç është konsensusi i të gjithë aktorëve politik. Our position on the vetting I think is clear. Pozicioni ynë për vetting është i qartë. Mendoj se ne parapëlqejmë të shfrytëzohen elemente të tjera për ta përmirësuar gjyqësorin, i cili në fund të fundit nuk është në gjendje as të keqe. Ka shumë mënyra që të përmirësohet gjyqësori, sidomos nga brenda. Gjyqësori duhet të vetë rregullohet. Kuptohet, ne mund të japim mbështetjen tonë. Njëri nga projektet është ndjekja e rasteve që kanë të bëjnë me korrupsionin e lartë nëpër gjykata dhe këtë do ta bëjmë vitin e ardhshëm. Mendoj se kjo do të ndihmojë për përmirësim të gjendjes. Vetingu gjithmonë është opsioni fundit dhe që të zbatohet duhet të përmbushen disa kushte, siç është konsensusi të gjithë aktorëve politik. Vetingun e shohim si zgjidhjen e fundit dhe aktualisht nuk shohim nevojë për këtë. Megjithatë, vendimin duhet ta marrë shteti. Nga qeveria kam paralajmëruar se për vetingun do të flitet pas zgjedhjeve të parakoshme të 12 prillit. Kjo iniciativë ka marrë mbështetjen nga Partitë Opozitare Shqiptare, Alianca për Shqiptarët dhe Besa, ndërkaq nga VMRO dhe PMN-ja kanë thënë se s'mund të ketë veting, derisa në pushtet është Zoran Zaevi. Në rajon, vetingu si proces ka filluar në Shqipëri në vitin 2016, ndërkaq pritet të përfundojë në vitin 2021.